Sfida hapse e javës e 14 të superiores mes Dinamos dhe Vllaznis është mbyllur në një barazim pa gola. Blut e kryeqytetit vini në këtë sfidë pas tre humbjesh rradhazi dhe të dominuar nga dëshira për të rëmbyer një rezultat pozitiv, arritën të kontrollonin lojën në pjesën e parë, duke krijuar volum loje dhe disa raste shënimi. Por nga ana tjetër, shkodranet e drejtuar nga Tomas Berdaric e kishin marrë shumë lehtë këtë takim, teksa nuk treguan kurajon e duhur për të avancuar përpara dhe për të vënë rrezik serioz katërkëndorin e mbrojtur nga 17 vjeçari Simoni, ku që blut u zgjuan vonë teksa shansin më të rrezikshëm e prodhuan në minutën e 76, ku gardiani që debutoi me fanellën e Dinamos për herë të parë në superiore tregoi gatishmëri të plot për të mbrojtur kuadratin. Pavarësisht tentativave të tjera të rrezikshme, sfida mbeti e pandryshuar në shifra 0-0, me të dyja ekipet që ndajnë nga një pikë. Në këtë mënyrë Dinamo mbetet në vendin e 7 në kuadrin e 14 pikëve, ndërsa Vllaznia arrin të njëjtën sasi pikësh me atë të Kuksit me plot 24.